Nxjerrja e rakis në mënyrë artizanale është një proces tradicional që poruhet me shumë kujdes, kryesisht nga banorët që jetojnë në zonat rurale. Në udhëtimin ton drejt fshatit Katundisht të bashkisë Kulcyr, patëm mundësin të shojmë nga afër të gjithë procesin e nxjerrjes së rakis së rrushit. Aliko Muhaj tregon sekretin e prodhimit të rakis në cilësinë e duhur. Tani kemi gati 25 ditë që kemi shtypë rrushin, e marim atë shtypi, e futim për bidona, dikun talsh. Dhe në bas 20 dite, 25 dite, bëhet gati për darakie. Ne e provojmë se atë kohë e trazojmë, po thotë e ditë për ditë. Deri sa të bje bërësia poshtë. Por a bërësia poshtë, të thotë që rakia ka dalë, është bërë gati për darakie. Dhe kur hapi bidonin, ne e provojmë dhe me një metodë tjetër. Marim një fjesë shrepse, e ndezim, e fusim brenda një qose fiket, të thotë që s'është bërgati për nxjerr. Po fik është bërgati për nxjerr rakije. Kjo është metodë e vjetër. Do me thonë, këto janë të dy metodat që ju e kuptoni nëse rushi është gati për të bërë rakije. Po, po. Ne me metodat tona, e kemi filluar kështu, dhjim rakije. Ne unë kam filluar rakije, tani kam gati 3 ditë për nxjerr rakije. Ky proces artizanal ka kaluar nga brezi në brez. Plaku të dhe, plaku në dhirtë e në erën, po kishë ka zonë të vogële e erën atë ko. E në dhirtë e pako gjithë, se ka qishe. Ne kemi shtuar në ebresht, ta mishtatore, kemi shtuar, në dhirtë që aty pas kazanit, kur në dhirtë e rakia në atë ko. E rakia në atë ko blinte, po ta linë në kone kooperativë, se një kazan ishe bjithë kooperativën. E ta linë dhe linë me oraraj. E ke 7 orë sa kazan kishe, me 3 orë një kazan, edhe lidhëshim të natën sa nëzirë dhe rakia dorim. Aliko nuk e kam bajtur vetëm për vete këtë zanat, por ja ka mësuar edhe bashkëshorët e së ti. Vitit e fundit pothuaj se pjesën më të madhe të rakis e nxjerr Afërdita, e cila me shaka thot se shpesh nxënësi bëhet më i mirë se mësuesi. Unë i mësoa, ti e nxjerr rakit? Do se jemi e zjarë. Do heshë ullan bi të, do t'a latë që t'a vendot që vetë, do një rosh bërsin. Dhe si betë, mi mirë se ustaj. Së unë jam këtu ditë. E dhe për ditë rakin. Jam e për ditë shme, a i kënë mëgjes. Nuk keni nevoj më për bashkëshorë. Vete ndesë, vete mbush kazani, liroj kazani, dhe rakin. Familja Muhaj, me anë të kësaj veprimtarie, ka arritur që të siguroj një ekonomi më të mirë, pasi përveç konsumit familjar, pjesën më të madhe të rakis e tregoton. Këtyre i e kemë ushtuar, vreshtarisë i e më ushtuar, edhe ta tip më shërbime, ta nëzirëm raki, ta shesim, të kemi të ardua për familjen. Pa, tre këta raki, tre gjusë, që jam e ti. Me këtë rrushit bëjmë. E keni tregun të sigurt? Po e kam tregun, po thua se unë kam pas tregun. Se raki e mirë, e marrin. Po këshu si vjetë kam dhe dhe raki mëni, si vjetë për e të parë, kam 2-3 mëna, të mirë, i mblitha një më dy ditë, u vinja panin të, dhe bini vetë bërat. Mblitha mirë në një bidon, 50 kilës më dy ditë, më dy ditë. Busha 2 bidona. 2 bidona, 2 unalsh, na 2-4 unalsh. I nëzora rakia, to, po i nëzora shpejta, to, kjerën porrik. Rakia, kjo pije alkoholike tradicionale, ka një rol të rëndësishëm në kulturën vendase dhe shpesh shërben edhe si një shenjë mikpritje.